Roland Qafoku, gazetar, analist, një osimir i zhvillimeve politike në bashkohet në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë. Ju përshëndes, faleminderit shumë për kohën, zotë Qafoku. Faleminderit profesor Denisa. Ka nisur interesant ky vit në fakt, paktë me zhvillime të reja, me aktivitetin dhe aksionin politik të opozitës të zhvendosur në një rrugicë të vetme të Tiranës, që demokratët tashmë drejtohen ose si rrugica e shpresës apo rrugica e rezistencës. Protesta dhe mosbindja civile, paktën sipas demokratëve do të nisin aty, por pyetja që dua t'ju bëj është sa mund të zgjas kjo, sepse pafundësisht dihet që nuk mund të zgjas. Denisa, është një situatë me të vërtetë shumë e komplikuar. Në këto 33 vjet Shqipëria vërtet, siç e thot Kadare, i ka ngjarë trupit që nuk i ikin efet, por nuk mendoj, nuk parashikoj që në vitin 2024, pra 33-34 vjet mbas rrëzimit komunizmit, Shqipëria të ishte në një situatë kaq të koklavitur që është jo vetëm e vështirë të parashikosh atë që fat ju, por më rëndësishme është që ne sot jemi përballë një fakti që duhet ta themi dhe duhet ta themi me zë të lartë, Shqipëria është pa opozitë. Dhe ky është problemi numër 1 i këtij vendi 33-34 vjet nga rrëzimi i diktaturës 46 vjeçare të Enver Hoxhës. Kjo për një sër arsyesh, nuk është vetëm arsyeja e qeverisjes dhe e Tiranës siç e proklamon Partia Demokratike, por besoj sot ose të paktën në 2 vitet e fundit topi ka kaluar në Partinë Demokratike dhe për vendimin tim është ai problemi kryesor që habitshëm është kjo, sepse zakonisht problemi janë qeveritë, por ne duhet ta themi që problemi kryesor sot është Partia Demokratike e cila nuk ka fituar opozitën dhe imagjinon ne t'i kërkojmë Partisë Demokratike të fitojë zgjedhjet, sepse ne jemi në një vit para zgjedhor tani dhe një vit para opozita i ndes motorrat, nëse do krahasojmë Denisa të gjitha rikthimet në pushtet, fjala vjen Partia Demokratike në vitin 2004, ishte një atmosferë dhe një nuhatje që nuk ishte nuk doje në një aftësi të jashtëzakonshme për të kuptuar vitin 2004 që në vitin 2005 Partia Demokratike do vinte në pushtet. Nësa sot, jo vetëm erë nuk ka kjo ardhja në pushtet e Partisë Demokratike, por jemi të bindur, unë besoj jam i bindur që Edi Rama fiton dhe mandatin e 4-të si. Po pse, vetëm se PD dhe opozita vjen e paricikluar për gjatë këtyre viteve, pra po Berisha, po Noka, po Albana Vokshi, po Edi Paloka dhe të tjerët me radhë. Pra nuk po marr vetëm ato të rithemelimit, por të gjithë me radhë. Dhe kësisoj, pavarësisht gjithçka e ka ndodhur nga 2004 që ju e morët, për shembull, por deri më sot, janë 20 vite. Është më sa Sali Berisha alternativ, pra pa e marr edhe nga 90-ta. Qoftë edhe në opozita, apo në mungesë të ti, ato që unë përmënda, Flamur Noka si sekretari përgjithshëm, Boçi, Bylykbashi, nën kryetar, apo ndoshta nesër edhe Gazmend Bardhi, janë alternativë të kësaj opozita që kërkon të rrëzojë Edi Ramës, se Berisha këtë thotë, jemi këtu për t'i thënë Edi Ramës se nuk e të ardhme. Denisa, kjo është me vënd, kjo që ju trajtuat, edhe shumicën e pyetjes ju e bëtë retorike, edhe e ka përgjigjen brenda. Politika në Shqipëri është i mallkim. E them këtë sepse Sali Berisha është kryeministri i 7 në historinë e shtetit shqiptar që provon arrestin, pavarësisht masës që ai është arrest shtëpie. Dhe dua të them që me këtë jo vetëm është i mallkim i atyre që kërkojnë të bëjnë historinë, sepse Sali Berisha e ka bërë historinë e vet, por në rastin e Berishës ka një problem që ka ndryshuar nga gjithë politikanët, jo vetëm pas vitit 1990. Unë besoj që nuk e teproj të them që këto vite nga 90-a e këtej kanë qenë epoka e Sali Berishës, me gjithë bilancin e ti pozitiv, por edhe negativ, me të mirat e ti dhe negativitetet. Por Sali Berisha ashtu si që pati aftësin personale dhe ishte një politikan self-made, nuk e ndimoj kush, një djali ardhën nga Tropoja, ardhën Tiran me një karrier brillante në profesion e ti si mjek dhe befa su bëj pari i Shqipërisë, është i kapërcimi i jashtëzakonshëm, i ngjan disa politikanëve të tjerë. Por, siç pati aftësinë për të shënjuar veten dhe për të futur në histori, Sali Berisha nuk pati aftësinë të dilte nga historia. Dhe ky është problemi numër 1 aty. Ajo që mua më shqetëson dhe besoj është shqetësim për ata njerëz që nuk janë aty në vërbullin e vogël të zhvillimeve të Partisë Demokratike, është se si ka mundësi Denisa një grup të rinj apo të resh funksionojnë dhe mendojnë njësoj si pleqtë e Partisë Demokratike. E kam fjalën për ata djem dhe vajzat të diplomuar në perëndim,
që kanë aspirata për të bërë pjesë e politikës shqiptare, por rinën hije e atyre që e kanë bërë, e kanë mbyllur ciklin e tyre dhe presin që të arrin vetëm të bëhen deputet. Unë besoj që zgjidhja në Partinë Demokratike është duhet të vijë vetëm nga të rinjt. Nuk ka ardhur ndonjëherë në një revolucion në botë, nuk di historia botës që ato revolucionet, qoftë ky dhe një revolucion i vogël brenda një partie, që ta bëjnë 50 vjeçar, 60 vjeçar, 70 vjeçar, 80 vjeçar. Revolucionet i bëjnë të rinjt dhe Partia Demokratike ka të rinjt. Por ata mendojnë si të vjen dhe ky është problemi numër 1. Sepse shembull kanë Berishën, sikurse edhe socialistën nga ana tjetër kanë shembull dhe idhull ndoshta edhe Edi Ramën. Pra vlen për të dy kampet, janë të rinj që bëjnë ndryshimin, që duhet të sjellin ndryshimin përmes një lloj revolucioni, por çfarë shembulli kanë? Po ata kanë shembull Berishën, por të kthehemi pas, kë kishte Berisha shembull se 44 vjeç ishte Berisha në 1990, nuk ishte se ne dakor, ne kemi dhe deputet 20 vjeçar, kështu që një 44 vjeçar është shumë më shumë i pjekur se një 20 vjeçar. Jo, po flasim ata politikan pasionant të rinj që kanë. Për shembull, Belind Kılıçi ka pasionin e vet, nuk e ka emëruar njëri. Ina Zhupa është një politikan i re që ka pasion, apo dhe të tjerë që mund mos jenë deputet, por kanë vullnetin për të qenë pjesë politikës. Ajo që mua më shqetëson është se ta nuk arrin dot që jo thjesht i thonë Berishës X se ti nuk jemi këtu, por ata të bëjnë lëvizje për të demokratizuar Partinë Demokratike dhe si demokratizohet vetëm me votë. Në PD ka humbur vota. Pa. Ky është problemi numër 1 aty, sepse institucioni i votës e kthen partinë e fut në binar dhe në shinat ku duhet futet. Por ata arrin akoma, jemi afër Berishës, vjen zgjidhja 2025, ai do na fus në listë ose jo? Disa të mbetur kanë shkuar te Luzim Basha, i cili ka një punë kur ndodh kjo gjë kaq e madhe në politikë dhe aty i del një punë, po mbas disa ditësh ju japin konferencë për shtyp dhe imagjinoni tani ne merremi me opozitën, me të drejtë merremi me opozitën dhe kur themi këto fjalë, gati na hidhen në fytë edhe politikanët e opozitës thonë që problemi është Edi Rama dhe qeveria. Jo, më jo, Edi Rama i bëri bilancet e veta. Unë e them me bindje dhe jam i qartë dhe nuk kam asnjë dilemë. Sot problemi është opozita, nuk është më qeveria. Qeveria i mbylli gjërat e veta. Ne mund të rendisim sot 1001 të zezat qeverisë. Po a mjafton kjo? Jo. E kemi për ditë ne në foltorin e Partisë Demokratike se çfarë bën qeveria. I kemi për ditë gazetarët, të gjithë ata që raportojnë, që investigojnë se çfarë bën qeveria. Dhe është normale kjo gjë. Në vitin e 12, në vitin 2024, në shtator, Edi Rama futet në vitin e 12 si kryeminist. Po. Është ja kalon vetëm Mehmet Çeu, 27 vjet. I dyti është Edi Rama, i tretë janë Veroxha, i katërt janë Dilçat Çarani. A e kupton ku jemi ne? Dhe ne tani do merremi me Edi Rama. Jo, më jo, ne do merremi me opozitën. Opozita nuk ekziston. Dhe ky është krimi më i madh politik që i ka ndodhur Shqipërisë. Zoti Shafoku, me qënë se në besetën tonë të fundit bashk, pa nisur kjo lloj rezistence poshtë shtëpisë së Zoti Berisha në rrugën Mustafa Matoiti në kryeqytet, ju pyeta për zonjën Maltezi, si e shihni afrimin e saj me Partinë Demokratike, thatë që po, u shprehët i gatshëm me sa kujtoj, e mbështesnit një afrim të saj, por gjithë një nëse do të kishte një garë të hapur, emrat të tjerë që mund të kandidonin për balë zonjës Maltezi. Sot e shohim që në thonjë zatë drejton deri diku këtë protest që organizohet për çdo ditë përpara shtëpisë Zoti Berisha. Demokratët e justifikojnë edhe me faktin që ka një lloj detyrimi moral apo edhe familjar për t'i folur atyre që e mbështesin Zotin Berisha. Ju e shihni deri këtu, pra një lloj përgjegjësie dhe familjare, bashorti i saj në arrest shtëpie, babai i saj po ashtu në arrest shtëpie, apo kalon për te familjes, për te derës së shtëpisë dhe të familjes Berisha Maltezi? Shiko, unë mendoj që atë dyja, Denisa, e para nuk është në një gjeja zakonshme, sepse sa herë që liderët kanë pasur këtë pozitë si Zoti Berisha, një familjar ka qenë njeriu më i afërt dhe komunikonte me publikun. E kuptoj. Me Fatos Nano, komunikonte bashortja e tij. Regina Nano gati i thoshin edhe në atë kohë, mund të jetë ajo kryetarja e Partisë Socialiste. Apo dhe në botë ka shembuj të tillë, se dikush do jetë një... Do me thënë është normale. Po është normale, është normale. Këtë do kishim, më mirë do ishte zonja Liri, apo do ishte Argita. Po Argita ka një tjetër statur dhe i shkon më shumë. Por problemi është nëse Argita e synon në radhë parë të jetë kryetare e Partisë Demokratike, apo jo. Dhe në radhë dytë, a do ta kaloj këtë ajo duke u futur në garë
pa patur si mbështetës emrin dhe prezencën e babait të saj, se ky është një problem shumë i madh. Në qoftë se zonja Argita futet në gar, duke kujtuar edhe nongratën, pa e harruar se ja kemi përmendur vazhdimisht zotit Berisha, por edhe zonja Maltezi është po ashtu nongrata. Po, edhe ajo është një pengesë e jashtëzakonshme, por un mendoj që nëse zonja Argita Maltezi e starton politikën nëpërmjet një gare të ndershme, të korrekte në Partinë Demokratike për të parë sa ka ajo mbështetje, unë them që kuotat e saj rriten. Por nëse kjo nuk do jetë natyrale, do jetë një problem shumë i madh në Partinë Demokratike. Dakor, dua t'ju pyes shkurtimisht edhe për disa zhvillime të tjera, meqense javën e shkuar 33 vjetori i rilindjes demokratike, njësësi pak më parë edhe i Partisë Demokratike, nxori në pa përsëri jo vetëm darjen edhe në gazetë edhe në media, por nxori përpara mediave Lulzim Bashën, sepse vetëm dy herë kemi parë në javën e fundit në festën e demokratëve për fund vit dhe tani në festën e RD-s. 2-3 gjëra i tha, megjithatë, edhe kur pranoi se demokratët kanë probleme jo të vogla me imazhin që do duhet të rregullohen. Por së pari, zoti Qafoku, a mos duhet që vetë Basha të rikthehet në politikë, të shfaqet publikisht, të flasë në media, se politika Facebooku vështirë se bëhet qartë dhe pastër, për më tepër duke qenë edhe kryetar partie dhe kur fundja mund të shfaqet në parlament, sepse nga qytetarët është zgjedhur për t'i përfaqësuar ata në institucione, në parlament në këtë rast. Denisa, Lulzim Basha tregoi që dështimin e tij gati 9 vjeçar në krye të Partisë Demokratike e ka arritur me shumë sukses. Ai ishte kryetari i Partisë Demokratike, por kur nuk u bë një lider i Partisë Demokratike dhe i opozitës. Për mendimin tim ka një paralele të jashtëzakonshme me Ramiz Elin, të caktuar nga Enver Hoxha, dhe dim tashmë se si ishte karriera politike e Ramiz Elis, kur kishte vendi nevojë për të marrë vendime të prera, të qarta për të ardhmen dhe për të mirën e vendit, Ramiz Elis i shkonte për shtat ose nuk bënte veprime që abiste të gjithë dhe bënte kthime mbrapa. Kur shkonte te pjesa e kundërt, ai përsëri bënte të kundërt të natyrës. Kështu që Lulzim Basha nuk ka asnjë mundësi për të bërë kryetari real i Partisë Demokratike dhe për të qenë e ardhmja e Partisë Demokratike. Vetë këto ditë, vetëm të analizosh këto ditë, atë që ju thatë me të drejtë, e kupton shumë se çfarë vizioni ka Lulzim Basha. Ai është emëruar, Denisa, nuk e ka fituar betejën vetë për të qenë atje, dhe si e tillë një emëruar, është thjesht si nxënësi në klasë që ne kemi në klasë, zysha më me atër. Kaq, nuk mund të bëhet ai më miri i klasës dhe më miri në jetë kur të mbaroj dhe të diplomohet. Kështu që sado mua vjen keq për ata që mbështesin, dhe ata parësisht se janë pak, habitem se një pjesë e tyre kanë dhe janë me vlera në politikë dhe në profesionet e tyre, por më habisin sepse rrin aty, mbështesin Lulzim Bashën sepse kanë natë apo kanë probleme me Sali Berishën. Apo sepse kështu e kanë të sigurt atë që ju that pak më parë, një vend në listën e 2025-s. Po, tani bile informacionet unë kam që listat janë bërë edhe te PD-ja e, sidomos se PD-ja e Lulzim Bashës, ati është me listë, ti do jesh këtu, ti do jesh këtu, ti do jesh këtu. Të me thënë janë gjetur emrat, janë gjetur edhe njerëzit, me qënë se patën probleme në 14 maj. Ajde ti këtu se do jesh deputet këtu, do dhe i sigurt në listë, do jesh i pari, fjala vjen në Shkodër, do jesh i pari në Vlorë, do jesh i pari në Elbasan, do jesh i pari në Gjirokastër. Pra është një politike shpifur që nuk ka asnjë vizion, dhe vetëm e dëmton Partinë Demokratike. Dhe mos harrojmë, Denisa, edhe në diçka, pse e thash atë që opozita nuk ekziston. A ju kujtohet se u harrua ajo platforma e partive të vogla për federatën e opozitës? Pa. Nuk ekziston. Dhe e kemi parashikuar edhe me ju. Do të thonë, nuk ka, Partia Demokratike ka nevojë për një shkundje të madhe dhe për një dhe të fitojë opozitën. I ka humbur opozita Partisë Demokratike. Dhe ne themi fitoj zgjedhjet 2025-ën. Ore, nuk të shmënduri të themi ne Rama do fitoj zgjedhjet, do fitoj, do t'i fitoj. Rama do t'i fitoj zgjedhjet 2025-ën. Vazhdoni juve, thoni ne, se këta janë 4 grupe, si janë as 2, as 3, këta janë 4 grupe. Ne se tim son se çfarë do bëj Gazmet Bardhi, ku është këtej apo këtej, apo ata që janë indiferentë të romantikë, që u them unë. Do thonë, është një problem shumë i madh sot opozita, dhe ata vetë duhet ta zgjidhin, nuk mund t'ia zgjidhë këta, as Edi Rama, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i kanë marrëdhëniet ashtu siç i dimë ne. Dhe lajmi kryesor në vitin 2024, nga lajmet është raporti ose më saktë qëndrimi
i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj politikës. Pse e them këtë? Se David Kostelaçik, ambasadori që ishte emëruar dhe pite dhe pati një, ajo tani është formale, me ato informacione që kam udhëj, do vi, qëndrimi i tij ndaj qeverisë dhe opozitës do përcaktoj të gjithë dhe do shënjoj gjithë vitin 2024 për mendimin tim. Aty duhet lajmi kryesor. 7 nga gushti, 5-6 muaj që ne jemi me Shtetet Bashkuara janë me të ngarkuar me punë, është një bëshllok shumë i madh. Jo se ai nuk e bën punë ambasadorit, i ngarkuar me punë. E bën që të shkemë të sepse funksionon departamenti i shtetit, por një ambasador këtu ne jemi mësuar që për çdo gjë që ndodh, ti marrë një pronësim ambasadorit të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe David Kostelaçik, një njohës shumë i mirë i Shqipërisë, i cili ka punuar 2 vjet, 94, 96 në Shqipëri, në Tiranë, ka qenë në ambasadë sekretar, unë jam i bindur që do jetë një qendër graviteti shumë e fortë në politikën e vitit 2024 dhe jo vetë. Dakord. Shumë shkurt, dy momente të fundit, nuk e di se sa do të mund t'i përmbledhësh. Përmendët Gazmend Bardhin ku është pak më parë. Pse po merr kohë në mendimin tuaj? Po synon që përmes kohës të fitoj dhe nëse po, çfarë po kërkon të fitoj? Në PD flas gjithmonë. Po sepse Gazmend Bardhi e ka mendjen te Selia e ambasadës amerikane në rrugën e Elbasanit, por në fakt i duhet edhe Sali Berisha. Dhe kur është me Sali Berishën e ka mendjen te ambasadë amerikane dhe kur është me diplomat amerikan e ka mendjen te Sali Berisha. Dhe ky është një problem shumë i madh jo vetëm tip, por gjithë ata që e mbështesin. Dhe ata e mbështesin vetëm ku ka seanca parlamentare. E kemi thënë dhe herë tjetër, dhe sa largohen nga parlamenti, nga seansa plenare, te rruga George Bush aty jepet komanda shpërndau dhe nuk kanë për, më lidhje me partinë. Po, është momenti për ta marrë një pozicion edhe zoti Bardhi dhe grupi që e mbështet atë. Zoti Shafoku, për pyetjen e fundit do na vinë ndihmë edhe kronika e përgatitur nga kolegu Ervin Koçi. E rikthejmë pak ka të bëjë me humbjen e mandatit nga zoti Ahmetaj, kush e merr më pas, Dallëndyshe Bici apo Plaren Dreci, por nuk e kam këtu pyetjen, rikthehemi. Ervin Ahmetaj nuk ka më mandat deputeti. Ishte vendos kryeministri tashmë në Arati prej gati 6 muajsh, mbushi mungesat që parashikon kushtetuta për të humbur mandatin. Mandati i deputetit fillon ditën që ai shpallet i zgjedhur nga Komisioni Përkatës i Zgjedhjeve. Mandati i deputetit mbaron ose është i pavlefshëm kur mungon pa arsye mbi 6 muaj rresht në kuvend. Hera e fundit që Ervin Ahmetaj u paraqit në parlament ka qenë seanca plenare 6 korrikut. Dhe të shtunën që lan pas u plotësua harku kohor prej 6 muajsh, por kush do ta zëvendësoj atë? Sipas listës së kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste që ka depozituar në KQZ për parlamentarët e 25 prillit të vitit 2021, në rradhë është Dallëndyshe Bici, drejtoresha e kadastrës. Emrimi i Bicit në këtë post u bë nga vete Dirama pak muaj më parë, punën e së cilës kryeministri e ka vlerësuar me nota pozitive. Ka dhe raste dhe ky është rasti që është bërë një punë e madhe. Në rast se Bici nuk pranon mandatin e deputetës, atëherë fati do t'i buzëqesh Plaren Drecës, i cili në bazë të votave preferenciale është i renditur i 22-ti në radhë. Më parë Ndreca ka shërbyer në qeverisin e socialistëve si sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit dhe asaj të punëve të brendshme. Por cili do që do ta pranoj mandatin e deputetit, një gjë është e sigurt, socialistët do të kenë një vot më shumë në parlament, pasi Ahmetaj prej 6 muajsh vijon Arratin, i akuzuar për aferën e inceratorëve. Zoti Shafoku, mund të ndodhë kjo nesër edhe me zotin Berisha për shkak të mungesës 6 muaj në parlament, ti hiqet edhe mandati? Pyetja është me shumë vend. Ne besojmë opinioni publik i shqetëson më shumë mandati Berishës se me këtë zvendësohet ai Ervin Ahmetaj. Po ka një sër problemesh juridike, Denisa, sepse ne kësaj që ju thatë mund të shtrojmë një pyetje tjetër. Po në qëse gjukata është fatë pafajshëm, zotin Berisha, ndërkohë a i mbas 6 muajsh nga izolimi e ka humbur mandatin. Pa. Si bëhet? është një rebus juridik që jo vetëm nuk ka ndodhur dhe nuk kemi një praktik të tillë, po është një problem shumë i madh. Por gjasat janë që zotin Berisha ta humbas mandatin e deputetit, sepse çështje të tilla, me informacionin që unë kam, kanë kozgjatje jetimore të madhe, do të thonë nuk janë 3 muaj, nuk zgjasin 1 muaj, 3 muaj, janë mbi 6 muaj, deri në 1 vit. Kështu që zoti Berisha, me këtë izolim, ai mundësia më e madhe është të humbas mandatin e deputetit. Por pastaj se si e shfrytëzon Berisha për zgjedhjet e 2025-s, mbetet për të parë. Jo, pyetja është sepse nëse ai humbet mandatin e deputetit,
dhe nëse fjala vjen, po i marrim të po, hipotetike, se gjykata e shpall fajtor, ai nuk zgjidhet deputet 2025. Por nëse gjykata ata e shpall të pafajshëm, çfarë do bëhet me mandatin që i ndodhi atij, sepse ky është një problem shumë i madh. Dhe ne sot atë që mendoj që është shumë e rëndësishme për për juristët ose për opinion publik të kuptojnë dhe të dinë nga juristët është, ore, sa zgjat ky hetimi që ka Sali Berisha, se me gjithë respektin po del avokati ti, zoti Gjokutaj, po më shumë të gatëron se sa të sqaron. O zotri, sa është afati hetimor i zotit Berisha, pik, duhet ta sqaroj. Dhe a përkthehet kjo në një presion për drejtësinë që vendimin ta marr brenda këtyre 6 muajve apo jo? Është shumë drejt para, domethënë ti po bën përpjekje që këtë çështje ta zgjidhësh brenda këtyre 6 muajve në mënyrë zoti Berisha, nëse ata avokatët shpjegojnë që të drejtat e njeriut në Strasburg, të drejtat e njeriut në Hënë, ore, ne jemi këtu, këtu pa. Dhe këtu, a e humbet mandatin Sali Berisha, a do të arrish ti si avokat që ta zgjidhësh të çështje brenda këtyre 6 muajve? Pra, a do t'i japësh ti mundësi klientit tënd, sepse ne nuk ne për të vërtetë nuk kemi të bëjmë një akuzë të rëndë. Ne këtu nuk po bëhet fjala për vrasje, këtu nuk po bëhet për krim të organizuar. Është një akuzë që realisht është dobët juridikisht. Por që zoti Berisha mund t'i kushtoj karrigen. Edhe armiku më i madh politik i Berishës, edhe ju e keni pyetur, do të thonë bën një mendohet shumë kur thot kur flet për akuzën e zotit Berishat, flasim atë që është, por avokatët duhet të jenë shumë herë më të qartë për opinionin publik dhe dëshirin që kanë për dalë në ekran, mos ta kenë thjesht ata janë. Jo, jo, ata duhet të respektojnë dhe të sqarojnë opinionin publik mbi bazën atyre që janë në dosje. E qartë, 6 muaj i kinë shumë shpejt, zotë Qafokun, e do të ndajmë të tjera biseda dhe ratër, por nuk e mendoni mas që zotit Ametaj do t'i mbaron të mandati, për ja që 6 muaj i kaluan dhe a i mbetet ende në aratim. Ju falenderoj shumë për kohën, ishte kënaqësi dhe miru takofshim. Falenderit juve. Ditë mbarë.